luftës në Kosovë, në Bjebalen, një djali vyshëm dhe i papritushëm, dhe onë që kam koordinuar me ta, kemi shkuar mbas betejës në Prekaz, me datën 9, dhe kemi poa se njerëzit ishën të habitur, bile kjo është një skenë mjasht e dhemshme, kur ne në mes fshatët Prelovs dhe Qerez, i shum 4 traktore të mushur me gra, fëmijë e pleq, që nuk dishin ka t'ja mbajnë. Me qënë se ne e këshim një kombi të mbushur me gjëra ushqimore, me mjetë higjienike, mësusi Ganin që e falendrej në rrasë është në gjallë ende, në doli për para dhe tha, ne jemi mbetur tha, nuk dim ka të shkojmë. Edhe fshatët prej Lovës, edhe Qerez nuk janë larkë prej aty, po ajo propaganda e luftës e të mërshme i kështë e hëtua të nuk dishtë ka me shkuar. Me orë në Prishtinë, këshin informata se mund tjetohet. Mirë për rruga për në Prishtinë është e fështirë, sepse duhet kalu ka Feronike li aty që kështë e ështëri dhe policijë sërbe. Me u këtyje në fshatë atje nuk është mitër kurqë se kështë e ro policia. Prandaj ne kërë e dham ato mjetët që i kështë me vetit, ajo fotografia me një femën që del në televizion është shpesh. Do të ndalemi pastaj atje, mirë, po para se të mbërrim atje. Pra, rrethanat në cilat lindin një farë mënyre ky këshill, ishin pas rastit kur doli Ushtria Çlirimtare e Kosovës në varrimin e mësuesit Halit Geci, dhe me 11 mars 1998 u themelua këshilli. Çfarë misioni kishte, çfarë qëllimi, të ndihmonte Ushtrinë Çlirimtare të Kosovës, apo të ndihmonte të zhvendosur i tashmë që kishin nisur zhvendoseshin në për Kosovë? Po, nga ata që jenë informuar ata për gjendjen qërosh në vend atje, kemi qenë ne treshja, dhe me datën 11, ata kanë bërë një shëtitje zyrtarë të Lijes Demokratike të Kosovës, ata se dëmësën dhe këshën po gjende një teren që është e fështirë dhe organizunit takim në zyre të Lijes Demokratike në qendra zyrtare të shkolla teknike dhe ato i kom informuar gjitha te që kësha pohë në fshatat të Drenicës, ato ku ende digjëshin flake rrëdhët e timi për shpijat e Djegora, si dëmësën Prekaz dhe ato u vendosë me njerë që të bëhet këshilli. Këshilli nuk ka qenë një vetëmi që të ofrendima. Ka posën atë edhe organizime tjera, ka qenë Nën Tereza, ka qenë Këshilli për Solidaritet i Lidhës Demokratike, ka qenë Bashkia Islame e Kosovës, ka qenë në Shëqata e Grave, që të gjitha ato kanë ofru ndihma në një mënyrë ose në një tjetër. Por ndihma që duheshën me ndihmuar një ushtri që po bëhej, që është Ushtria Çlirimtare e Kosovës, duhet një organizim tjetër. Ai organizim tjetër është të sigurohen artikuj ushqimur në ratë parë, sepse lufta atë mas prekut, mas shumë dhe prek të artikuj ushqimur, dhe pasaj edhe të ilaqeve, të veshën bathjeve, dhe ne atë e fotem në statut, po shtartu statuti, që ne ta legalizojmë në një mënyrë Këshillin Republikan Dije Emergjente dhe të jetë pjesë përbërëse e logistikës e OÇK-s. Pra, kjo ka qenë qëllimi? Kjo ka qenë qëllimi. Dhe këto qëllim e ka përmbushur gjatë gjithë kohës? Po, ne prej fillimit e kemi deklaruar hapur se kjo qëllimi jonë që t'i ofrem ndihma familjev të zhvendosura. Qështë e vërteta, ne nuk e kemi thonë familje që të zhvendosan nga viset ku luftohaj, nga votat e luftës, po kemi thonë për nevojtarë. Se të manë puna kur policia dhe ushtria kontrolonën zhdo njeri edhe zhdo vend, një të dalim ashtu dhe të deklarojmë, aja është e pakapshme. Mirë po, ne të gjitha ta që nisen me emsy qytetin, i kemi organizuar dhe ndihmat njëherë për ushqime, pastaj edhe për fjetje, janë siguru të gjitha, dhe aja emision vesh erë të informësue. Në ndërkohë, kur ne kemi kontaktuar edhe qendra tjera të gjitha komunave, gjendja është prafarsisht ishte ajo. Pra nisin nga tre veta që e thatë ju, dhe pastaj ushtrinë të gjithë Kosovën. Ushtrinë të gjithë Kosovën, ashtu është. Dhe në të gjithë